Zoti Osmani, Maqedonia e Veriut nënshkroi të mërkurën protokollin për antarësim në NATO. Çfarë zhvillimesh pritet të sjellë Maqedonisë në afat të shkurtë dhe në afat të gjatë? Gjasht shkurti do mbahet men në historinë më të re të vendit, po edhe të rajonit, për shkak se geopolitika po definohet në Ballkan dhe përfundimisht vendi po futet atje ku ka qenë ambicie shumë gjeneratave të njerëzve këtu, ambicie e plebiscitare e qytetarëve të Maqedonisë, dhe kjo do të garanton stabilitet në vend, në rajon, por edhe mirëqenje ekonomike, me që parashikueshmëria politike sjell edhe parashikueshmëria ekonomike dhe mundësi për jetë më të mirë njerëzve, po natyrisht kjo do të përshpejtojë edhe rrugtimin drejt BE-s. Zgjidhja e emrit dhe procesi i hyrjes i pranimit të Maqedonisë në NATO, si shtat dhe ju, ka patur ndikime pozitive. Megjithatë, ngërçi i krijuar për shkak të emrit ka penguar ardhin e investitorve të huaj në Maqedoni. A ka një plan qeveria në këto kushte për tërheqjen e investitorve të huaj? Maqedonia ka potencial të shumt për investimet huaja, për shkak pozicionit gjeografik dhe mundësisë për të shërbyer rajonin. Kemi parasysh se vetëm me Gjermaninë, për shembull, ne kemi rreth 4 miliardë euro shkëmbim tregtar në vit dhe këtu Maqedonia shënon suficit. Do të thonë ne më shumë eksportojmë në Gjermani se sa importojmë. Mirë po, natyrisht se investitorët e huaj kanë shumë rëndësi parashikueshmërinë politike. Ata duan të investojnë atje ku do ketë paqë, stabilitet dhe një siguri. Dhe tani kemi paralajmërime se në fakt në momentin kur u nënshkrua marrëveshja me Greqinë, vetëm filluan të miren vendime për investimet huaja në vend. Tani me ratifikimin e protokollit dje do të rriten të gjitha parametrat për Maqedoninë si vend atraktiv për investime. Kjo do të garantoj më shumë punësime për njerëzit, do të garantoj paga më të mëdha, standard më të madh jetësor, do të ruaj të rinjt të gjejnë Europën në Maqedoni dhe jo të kërkojnë Europën. A keni një datë këtë vit për fillimin e negociatave për antarësim në Bashkimin Evropian të vendit? Këtu presim fillim bisedimeve këtë vit. 21 qershor është caktuar data e këshillit të Bashkimit Evropian, ku do të shqyrtohet edhe konfirmimi i datës. Unë mendoj që dhe jam shumë optimist se Maqedonia ka kryer gjitha detyrimet e veta si në aspekt të mbylljeve temave politike, duke u shëndruar në një prej vendeve të paktën në rajon pa asnjë çështje të hapur me fqinjt, por edhe në trajektorien e reformave. Dhe besoj që do kemi argumentet mjaftueshme të cilët nuk do mund t'i anashkalon asnjë vend antar i Bashkimit Evropian edhe përkundër hezitimeve që ekzistojnë te disa vende antare, më shumë për shkak konteksteve të mbrendshme, për shkak ambientit paraelektoral për parlamentin evropian, një lodhje e zgjerimit e kështu me radhë, por mendoj se ajo çfarë u krijua në Maqedoni me mbylljen e temave të mëdha politike është aq e fuqishme si narrativ politik, qoftë për rajonin, qoftë për vetë Europën si ide, nuk do mund ta anashkalon askush, dhe jam i sigurt se Maqedonia me 21 qershor do konfirmon datën dhe në fund të vitit ne do fillojmë me bisedimet në Bashkimin Evropian. Në muajin prill në Maqedoni zhvillohen zgjedhjet presidenciale. Partia juaj BDI-a, a do dali me një kandidat të saj në këto zgjedhje? Qëfni, ne nga që në kohë kemi promovuar konceptin e prezidentit konsenzual. Këtë kemi bërë edhe para 5 viteve në zgjedhjet e kaluara prezidenciale, për shkak se vlerësojmë se prezidenti duhet jetë faktori i cili i bashkon komunitetet dhe duhet reflekton vullnetin e mës paku dy komuniteteve më të mëdha në vend. Edhe këto zgjedhje, ne mendojmë se duhet të favorizojmë ose të mbështetim konceptin e prezidentit konsenzual, kryesisht ndërmjet dy partive të cilët kanë vullnetin e dy komuniteteve, LSDM të komunitetit Maqedonas dhe BDI të komunitetit shqiptar, por natyrisht jo kandidatura të imponuara, kandidatura të një anshme, por kandidatura që do dalin nga produkti i dialogut dhe ajo që thash do jetë reflektim i vullnetit të dy komuniteteve, për shkak se ai duhet të jetë faktori koheziv i shoqërisë. Mendoj që ende ka kohë, ne i kemi lënë gjitha opsionet e hapura, mund të shqyrtojmë edhe kandidaturat partijake dhe po bëjmë atë, mirë po kemi lënë hapësirë që nëse krijohen para kushte që dy partit politike të gjejnë një kandidat që do jetë produkt i vullnetit të dy partive, në fakt të dy komuniteteve,
që këto parti i përfaqësojnë, mendoj që kjo do ishte e mirë për Maqedoninë. A ekziston mundësia e daljes së një kandidati të vetëm të përbashkët nga partitë shqiptare të Maqedonisë? Është gjithashtu edhe ky opsion i hapur, edhe pse për momentin edhe nëse gjitha partitë politike shqiptare do kenë një kandidat, nuk ka mundësi për të fituar për shkak mënyrës organizimit të zgjedhjeve prezidenciale. Mirë po, natyrisht se mbetet edhe kjo mundësi e bashkëpunimit e hapur. Si do të qofë, ne në tre këto drejtime po punojmë, mendojmë që koncepti i prezidentit konsenzual është më i përshtatshëm për vendin dhe më i mundshëm, dhe kemi lënë hapësirë edhe këtij modeli. Censusi, regjistrimi i popullsisë, është në plan të zhvillohet në vitin 2020. Nga shqiptarët ka patur pakënaqësi për përfaqësimin e tyre, përqindjen e tyre në popullatën e përgjithshme të Maqedonisë. A do të jepti censusi një zgjidhje përfundimtare këtyre dyshimeve? Mendoj që Maqedonia ka nevojë për një regjistrim. Në Maqedoni regjistrimi ka kuptim statistikor, por ka edhe kuptim politik, për shkak se sistemi politik bazohet në përqindjen e komuniteteve në shtet. Dhe kjo jep një sensitivitet më të madh procesit, prandaj është shumë e rëndësishme që përgatitjet të jenë të nivelit till që besueshmëria pastaj të jetë e pa diskutueshme në rezultatet që dalin nga regjistrimi. Ne kemi vlerësuar se është mirë të dim përqindjen e komuniteteve në vend, nuk ka nevoj për shqetësime as të shqiptarët, as të komuniteti Maqedonas, jemi atë sa jemi dhe mendoj që duhet respektojmë njëri tjetërën dhe të kryojmë kushte për zhvillim normal të gjitha komunitetet. Unë jam optimist se në këtë regjistrim dorëm ulaksohet ashtu si duhet dhe qytetarët do kenë besim në rezultatet e regjistrimit. Zotë Jusmani, faleminderit për intervistën. Faleminderit juve.